and Israel has never actually fired ballistic missiles on another country. We were attacked last night, and if you ask what the response will be, right now, most likely the response will be a massive attack on Iranian infrastructure, primarily oil refineries and nuclear sites, before Iran is able to achieve nuclear capability. Leri thot që është, unë në fakt e pyeta Lerin sepse u ankua në një farforme për praninë e armëve, po themi, të prodhimit, të shkatrimit në masë ndjes dhe përpjekjeve të Iranit për disponuar një armë bërthamore, dhe e pyeta për shkak se edhe Izraeli disponon armë bërthamore, dhe përgjigjja e Lerit është që po, është e vërtet, edhe Izraeli ka armë bërthamore, por nuk ka kërcënuar njeri se do ta bombardoj apo do ta godas. Anyway, Larry, Israel has also attacked in different parts of the world. We can mention the killing of Hezbollah leader. Was that a provocative action? Larry, gjithsesi dhe Izraeli ka patur veprime në pjesë ndryshme të botës, siç ishte edhe vrasja e liderit të Hezbollahut. A ishte ky një veprim provokativ? Please remember that that the leader of Hezbollah, Nasrallah, and Hezbollah itself threatened not only Israel. Hezbollah was responsible for the deaths of 238 United States Marines back in 1983 when the Marine barracks in Beirut was detonated by a truck bomb. That was Hezbollah. That was 41 years ago. The taking out of Nasrallah, I don't have any problem with it. I think Israel should have been carrying out these targeted assassinations for years. Maybe we could have avoided the problems that we have today. Okej, Leri thot që, më lejo të kujtoj, thot që Hezbollahu nuk është një kërcënim vetëm për Izraelin, por kujton një incident të vitit 1981, kur mbi 230 marinës amerikanë u vranë si pasojë e një sulmi me bombë, dhe për sa më takon mua, thot Leri, do të ishte mirë që Izraeli t'i kishte nisur edhe më përpara këto sulme ndaj individëve që kanë prodhuar vazhdimisht destabilitet. Leri, from the other side, we saw, okay, do të presim vetëm pak, nuk e di nëse e kam në format përshtatshëm Lerin për të komunikuar ende. Okay, presim vetëm pak qaste. Okay, Larry, if you could rotate the camera, because we would prefer a horizontal type of communication in order. Okay, mirë, do të presim vetëm pak, sapo të zgjidhim këtë problem teknik, po diskutojmë pikërisht se i takon edhe mundësisë që të ketë një ulje të tensionit. Okay, there I think we can proceed from here. And I was mentioning a statement by Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu, who called the Iran strikes a grave mistake for which Iran will pay for. What will we expect from Israel in the near future? Ndërkohë, po e pyes Lerin për një deklaratë të kryeministrit të Izraelit Benjamin Netanyahu, i cili tha se goditjet me raketa nga Irani ishin një gabim që do të ketë pasoja vrastare. Çfarë do të presim nga Izraeli në të ardhmen e afërt? I think a direct strike on Iranian infrastructure is very likely. Most likely oil refineries, power plants, possibly water desalination plants. The idea is to strike at the Iranian state and cause pain to the regime. Obviously, this cannot go unanswered because it will happen again and again. There is also a chance, this could only happen with U.S. support, to basically take out Iran's nuclear facilities. We understand that Iran is very close to developing nuclear weapons, and Iran cannot be allowed to do that. Okay, Leri thot me pak fjalë që gjëja më e mundshme do të jetë një sulm mbi infrastrukturë, po themi që ka të bëjë me prodhimin e armëve bërthamore, të rafinerive të naftës, që janë një
nga, po themi, motorët e lëvizjes për të furnizuar, po themi, mjetet e luftës, por gjithashtu edhe për të parë mundësin e, po themi, neutralizimit të faktorëve të ndryshëm ushtarak. Larry, we will connect with an Albanian colleague who's in Jaffa. Mirë, miq, do t'idhemi me kolegun Artur Bibe që ndodhet and look for the opportunities in the future. Larry, patëm një komunikim me kolegun Artur Bibe, i them kolegu tjetër, gazetar, ai foli se pikpyetja e madhe e momentit është se çfarë do të bëjë Izraeli nga këtë tutje dhe ka një thirrje nga Shtetet e Bashkuara për të pritur dhe për të shqyrtuar mundësitë në vijim. So Larry, what will happen in this regard? Well, I think one of the problems is people seem to have forgotten that we have still some 100 hostages being held in Gaza almost for 1 year now. What will happen with them? What is their fate? Nasrallah is gone. Sinwar, we don't know what's happened to the leader of Hamas. We presume that he may be dead as well. We cannot forget these hostages. I think this is going to figure in Israel's calculations. As far as Iran is concerned, we also have elections in the United States about 1 month away from now. Last night, the two vice presidential candidates, J.D. Vance and Tim Walz, held a debate. And the first question was asked, how should the United States respond to this crisis in the Middle East? Both candidates said they fully support Israel. Okay, Larry thot që ka patur edhe një debat prezidencial, zëvendës prezidencial mbrëm mes kandidatëve republikan edhe demokratë, të dy këta përvajsues janë shprehur në mbrojtje të Izraelit, ndërkohë Larry në nisje të fjalisë përmendi edhe mbi 100 pengje që qëndrojnë ende të mbajtur nga Hamasi prej më shumë se një viti. Larry, you were skeptical about the peace process, but is it the only way to move forward? Because we may be dragged into a position where no one from the parts will ever live a peaceful life if there is not some way of understanding a continued way of moving forward. Larry, megjithatë ti ishe skeptik për gjetjen e një platforme paqe, por ajo mund të jetë rruga e vetme në mënyrë që dyja palët të jetojnë një jetë të qetë. So in this regard, what can happen, Larry? I have always said that I believe the 2 states for 2 people is the only long-term solution. I fully support a state for the Palestinian people. But at the moment, there doesn't seem to be anybody for Israel to talk to. And I don't believe that anything will happen until the elections in the United States. Neither candidate wants to have, certainly President Biden does not want to get involved with the U.S. in another Middle East war before the elections. So I think that's a big factor here. But as far as the long term, Israel has to have peace. Israel cannot continue to live this way. Neither can our Palestinian neighbors. So yes, I think a 2-state solution is the only way to go for both people. But at the moment, Israel has every right to defend itself, and that's exactly what it's going to do. Okej, dhe përgjigje e Lerit është kjo, unë jam në favor, thot ai, të zgjedhjes 2 shtetërore, pra nga një shtet për çdo popullsi, qoftë për Izraelit dhe ashtu dhe për palestinezët. Leri thot gjithashtu se pavarësisht dëshirës e Izraelit për ta bërë këtë, nuk ka fqenjë, po themi, të aftë që ose po themi të predispozuar për të shtyrë drejt një marrëveshje e paqe. Dhe gjithashtu nga administrata Biden, thot Leri, nuk ka një vullnet për të përfshirë në një luftë paktën deri në zgjedhje, kështu që do duhet shihet më pas. Megjithatë, Leri pranon se pa një marrëveshje nuk do të ketë asnjëherë qetësi. Megjithatë, thot Leri, deri në momentin që të arrihet kjo marrëveshje, Izraeli ka të drejtën të vendmbrohet dhe këtë do të bëjë deri në fund. Larry, thank you for this interview, and I hope you and your people, as well as the Palestinians who have nothing to do with war, are safe. Larry, faleminderit për intervistën. Okej, mirupafshim. Shpresoj që izraelitët dhe palestinezët, sapo i thash, të jenë të sigurt për aq kohë sa nuk kanë asnjë lidhje me konfliktin. Faleminderit.